Jemi e rikthyer në studio, me mua është bashkuar Andi Përmeti, është një nga kandidatët e rinë Partisë Demokratike që pritet ulet të enjtën e ardhshme në sallën e parlamentit. Ne do diskutojmë për situatën politike, por edhe për këtë vendim, që kam përshtypjen që nuk duhet të ketë qenë një nga vendimet e leta që zoti Përmeti ka marrë në jetë. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që je me mua në studio. Ka qenë e vështirë për të marrë një vendim të tillë? Me qenë sinqert, jo shumë e vështirë. Jo shumë e vështirë. Jo shumë e vështirë për një arsye, sepse unë gjithmonë që në fillim të herës kur kanë nisur këtu muhabet duke u diskutuar, kam qenë kundra digjes e mandateve. Për mua digja e mandateve është një hap që fut vendin në një krizë të thellë që tashmë ka futur dhe ne duhet ta pranojmë këtë pjesë, por jo vetëm kaq, por rrezikon ta çojë në një konflikt civil. Dhe për çfarë arsye po arrim deri në një konflikt civil, që sigurisht ka pasojë të tmeshme për Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët, për ekonominë, për turizmin dhe nuk dihet ku përfundon. I vetmi qëllim që kërkohet kjo është që të zvendësohet një person që është Rama në këtë rast me dy të tjerë që janë Basha dhe Kryemalli. Dhe të dyja partitë opozitare ose edhe pellgu më i gjerë i partive opozitare nuk kanë dhënë asnjë lloj zgjidhje afatgjatë se si do shkojë kjo muhabet dhe sikur të zgjidhet në këtë mënyrë duke u zvendësuar me njëri tjetrin. Që do të thotë, kush na garanton ne që kjo krizë artificiale e krijuar nuk do të krijohet përsëri nesër nga partia tjetër që do jetë në opozitë dhe përsëri më vonë dhe në një mënyrë ciklike, duke i garantuar një krizë të përhershme Shqipërisë. Sepse ti vendos një precedent shumë të rëndë. Dhe këtu nuk ka asnjë platformë si nesër do jetë zgjidhja përfundimtare për të ndryshuar komplet sistemin. Okay. Është thjesht një platformë që largohu, të vim ne. Dhe për këtë arsye un kam qenë gjithmonë kundra digjes së mandateve. Zoti Përmeti, ju keni shumë vite që jeni pjesë e Partisë Demokratike dhe të angazhuar në shumë procese elektorale. Një ndër to ka qenë edhe procesi i fundit i 2017-s, ku e ke parë nga afër situatën. Mendoni se ka të drejtë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim që kërkojnë sot zgjedhje të parakoshme një qeveri tranzitore, sepse si argument kryesor përdorin botën e krimit të lidhur me profesues të lartë, me zyrtar të lartë, të cilët kanë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve. Ti e ke parë situatën nga afër, e konstaton një gjë të tillë që kanë. Do të marr vetëm pak kohë ta shpjegoj si logjik. Për mua unë e konstatoj. Pra ka pasur ndikim në zgjedhje. Absolutisht ka pasur. Ka pasur ndikim krimi, ka pasur blerje votash. Sot për mua, se prandaj thashë dua të zgjatem vetëm pak për ta shpjeguar si mendoj këtë pjesë. Sot për mua qeveria Rama është, po them qeveria më e keqe e tranzicionit shqiptar që ka pasur dhe ka njohur Shqipëria. Ka qenë shumë e keqe 4 vjeçarin e parë dhe është tmerrsisht e keqe 2 vitet e para të mandatit të dytë. Për mua është një qeveri praktikisht e rënë për shkak të korrupsionit dhe skandaleve që i kanë ndodhur. Pyetja është pse qëndron në pushtet akoma? Qëndron në pushtet sepse nuk do të them në mënyrë direkte, se kjo është mohabet mbase që unë nuk argumentoj dot dhe nuk kam arsye justifikuese, por në mënyrë indirekte për mua është opozita që e mban. Një opozitë dobët mban në krye këtë qeveri. Dhe ne të mos harojmë, po flasim për një proces ku jemi sot, që është digje e mandateve, që është një proces që ne duhet ta faktojmë dhe ta argumentojmë dhe për ndërkombëtarët që kërkojnë mbështetje. Apo jo. Dhe kur ne duhet ta faktojmë, ndërkombëtarët janë një gjyqtar i pavarur me spalve. Dhe ata çfarë shohin? Shohin që ne në zgjedhjet e fundit kemi patur kryetarin e KQZ-s, që e kemi akoma sot. Kemi patur ministrin e brendshëm, kemi patur ministra dhe drejtori kryesore. Dhe mbi të gjitha është era vetëm në histori që ne nuk kemi ankimuar asnjë kuti në kolegjin e apelimit zgjedhor. Sepse ishte një marrëveshje me Ramën, në 2017. Atëre për ndërkombëtarët, çfarë mund të faktojmë ne? Se ja unë e faktoj, po unë jam një zë. Se du të më besojnë ndërkombëtarët mua që them ka patur vjet e votash, kur ai më thotë të gjithë komisionerët e tu në qarkun e Korçës nuk kanë firmosur dhe nuk kanë kërkuar një shkelje. Pavarësisht se keni konstatuar që ka pasur shkelje. Kush e vërteton konstatimin? Unë them që ka. Dhe unë jam i bindur që ka. Dhe shqiptarët janë shumë të bindur që ka. Tani ne po themi për një proces të drejtë juridik dhe jo moral. Ti nuk fakton dot një diçka 2 vite më pas, kur ti nuk je ankuar në momentin e dur. Pra, lëvizja të duket nul, lëvizja opozitës pas 2 vitesh, ndërsa nuk ka bërë asnjë ankim. Më duket ekstreme si fillim. Që do të thotë, për mua kush do ishte zgjidhja? Për mua zgjidhja do ishte që të gjitha partitë opozitare të bashkoheshin, siç janë bashkuar po themi deri diku, dhe të kërcënonin Ramën me digjen e mandateve, jo ti duke i thënë ik ti të vijun, se këtu sa pranon kush, as të huajt. Por duke i thënë që ne kërkojmë reformë të plotë zgjedhore. Pa ata krijuan një komision, një me bashkëkryetar për reformën zgjedhore. Kërkojmë reformë të plotë zgjedhore. Dhe këtë tezë dhe këtë arsye nuk kanë ndërkombëtar që nuk ta mbështet. Dhe sigurisht do vinë shpatulla mbas murit Ramën, dhe Rama do detyrohet të dorëzojë dhe t'ia pranonte kërkesën. Ata nuk kërkuan këtë gjë. Dhe unë jam i bindur që ata nuk e duan këtë gjë. Unë jam i bindur. Duan një reformë zgjedhore? Unë jam i bindur që të tre nuk e duan. Pse? Sepse ky është një sistem. Pushteti përqendrohet tek listat. Se ky është një sistem që të tre partit kanë në krye nga një perandor, që në parcelën e tij ai bën çfarë të doj, pa i hyrë gjë në këmbë, pa i pyetur kur kush pse e bëre, si e bëre. Dhe
kjo është një rrezikshmëri e madhe dhe për nesër. Dhe për mua ky është tërë problemi dhe themeli i këtij historie sistemi zgjedhor. Pse? Se dhe ai që do vinë nesër kryeministër, do bëjë të njëjtën gjë si Rama. Pse këtë nuk e bën vetëm Basha, nuk e bën vetëm zonja Kryemalli. E bën dhe Rama. Hoqi dy ministra që unë për mua s'ka rëndësi kanë punuar mirë apo keq, po kanë kontribut dhe janë personazhe socialiste dhe vuri dy po e them siç e mendoj realisht, dy kalamaj. Vuri një ministër të jashtëm 11 vjeç, 12 vjeç që reciton poezitë Naimit dhe ato i ngatron. Dhe pse e bën këtë? Se jesh sistemi që i bën plot fuqish. Dhe ne duhet të ndryshojmë sistemin që të garantojmë për nesër qytetarët, sepse dhe unë dhe ti dhe kushdo të vinë nesër aty dhe një njerëz, pushteti është i frikshëm. Mirë. Ditën e djeshme zoti Fleckenstein tha që qeveria duhet ta bëjë reformën zgjedhore me opozitën e re që është në parlament. Ju besoni se ka fuqi opozita e re që është brenda parlamentit? Duke parë emrat që janë aty dhe. Tani, kjo nuk un pranvera mendoj realisht që nuk është çështje emrash. Kjo është çështje parimesh. Nuk është as për emrin tim, as për emrat e tjerë që janë aty brenda. Jo, ashtu sikur se e shikon ti ato opozitë. Tani, fuqia e opozitës atje pa diskutim që është. Pse është? Sepse ta jep kushtetuta dhe ligjet, që do të thotë vota ime atje është e barabartë si me votën e Ramës, si me votën e Bashës dje dhe vota e kujdo qoftë. Sepse ky është sistemi ligjor, ti shkon atje dhe ke fuqinë e votës. Dhe në këtë aspekt ti je legjitim dhe ke fuqi. Se si ti e përdor votën, dhe se si do përdorësh kërkesat atje brenda, kjo pasi mbetet çështje individuale, sepse unë akoma nuk kam hyrë dhe nuk se kam bërë një konsult me pjesën që janë brenda ose me ata që do vinë. Ke pasur diskutime me ata që janë pjesë brenda parlamentit që kanë pranuar tashmë mandatet, i njeh një pjesë të tyre? I njeh të gjithë, pra, sepse sepse unë jam rritur në parlament. Si të duket ajo? Ajo pjesë që është brenda parlamentit krahasuar me atë që ka qenë jashtë. Unë jam rritur në Partinë Demokratike dhe kështu që i njeh të gjithë sepse kam qenë vitin 2003, kam shkelur në gjithë Shqipërinë dhe i njeh në çdo cep demokratët. Tani krahasimi me emra edhe ata të tjerë janë prapë janë prapë miq të mi dhe unë nuk dua të bëhem si ajo pjesa militanteske që ca janë tradhtar, ca janë të mirë, ca janë të këqij. Unë nuk dua të gjykoj kush janë më të mirë, kush janë më të keq. Unë dua të gjykoj themelet dhe bazat që unë mendoj. Është kjo pjesa brenda Partia Demokratike që ti një prej kaq vitesh je aty? Pa diskutim që. Është. Pa diskutim që. Unë vet jam konsultuar me shumë demokratë. Qarku të Korçës dhe Mutej. Si kanë pritur? Pjesa dërmuese ka qenë që unë të marr mandatin. Që të marrësh mandatin. Sepse unë e them gjithmonë, ne mjafton të shohim ose në protestat para parlamentit, që unë i vlerësoj shumë sepse çdo protestues që del atje, dalin vetëm se shpresojnë për një të mirë dhe sepse realisht Edi Rama e ka sjellë majtë hundës këtij populli. Por duhet të them që në numër ka ardhur deri diku duke u zvogëluar ajo protestë. Tani populli opozitar dhe demokratët nuk janë aq, janë më shumë, jemi të sinqertë. Dhe ndërmjet kësaj pjese ka plot që mendojnë ndryshe. Ka plot që thonë ju kemi dhënë votën, duhet dikush na përfaqësoj atje sepse me lëm vetë Ramën në parlament, në fund të ditës ti bëj sa duash zhurmë, po ai atje miraton ligje. Ati bën reformën zgjedhore. Nuk mund të lesh vetë dikë pa patur kundërshtar, se ti je pa opozitë brenda parlamentit. Përveç kësaj, ti krijon një precedent që është i tmerrshëm, që s'ka ndodhur kur. Një precedent që jo vetëm për ne, po është për tërë Ballkanin dhe për tërë Europën. Dhe në këtë aspekt ti nuk mund të shpihesh vendin në konflikt civil se njerëzit jetojnë këtu, kanë fëmijë, kanë bizneset, marrin rrogën në fund të muajit, duan të punojnë, të paguajnë dritat, të ujin. Nuk është kaq e thjeshtë që hajtë të hyjmë në konflikt civil ne dhe të përplasemi njëri me tjetrin, që i këtij të vijon. Nuk është kaq e thjeshtë, nuk ta mbështet çdo njerëz këtë. E kuptoj. Mirë, protestat e opozitës, ke marr pjesë në protestat e opozitës deri tani? Protestat e fundit jo. Në protestat e fundit jo. Dhe kam një argument që kam personal, mbase gaboj, po un kam besuar fort që po të shohësh historikun e zgjedhjeve në Shqipëri. Unë që kam qenë brenda, po themi prej vitesh, shoh që ky vend deri diku për fatin ton të keq, siç e gjykoi unë anën majtas. Që do të thotë, në 2005 ne kemi fituar në majoritar sepse hyri LSI-ja dhe këto histori, për shkak sistemi, për shkak ngarjes. Në 2009 ne dolëm të parët, por ishim më pak vota se Partia Socialiste direkte. Por sistemi na favorizoi dhe është normale kjo gjë. Me këtë dua të them, do dua dalte kjo pjesa e protestës pse s'ka marr pjesë. Unë besoj që politika është frymë dhe është moral. Unë kam qenë 2017 dhe kam bërë fushat një muaj në Korçë, ku shkuam ne, dhe më përpara, duke mos targetuar kur Ramën, se ishim bashkë në atëre, por duke targetuar vetëm Monika Kryemallin dhe PD-un, duke thënë që këta janë e keqja e Shqipërisë, këta janë krimi, janë kanceri, kemi thënë, këta janë të korruptuar, këta janë ajdut e votave, këta duhen zhdukur. Dhe ti pa kaluar një muaj, më delë për kra Monikës dhe i thua shqiptarve që ne jemi ardhmja, ne do mbajmë Shqipërinë, ne do ta bëjmë më të mirë. Dhe këtu s'ka faj Monika, unë merrem me Partinë Demokratike, nuk e gjykoj fare LSI-n se është parti jashtë pjesës time. Ti moralisht. Na ka bashkuar e keqja që është Edi Rama. Ti moralisht. Sot PD-ja. Po pra, po Edi Rama thoshte dikur të bashkohemi të gjithë qelbësirat për të larguar Sali Berishën. Unë nuk jam me këtë parim. Unë jam me parimin që të përpiqemi të bëjmë diçka më të mirë, jo të mblidhemi të gjithë të këqin bashkë dhe të rrezojmë dikë. Se prapta të këqin, nëse ne themi që na ka bashkuar e keqja,
dhe ne jemi të këqinj, ne të këqinj do vim nesër në pushtet, me këtë logjik. Nuk ka zgjidhje për Shqipërinë, po flasim të zgjidhim diçka për Shqipërinë, jo për interesat tona të ngushta fare. Mirë, në momentin që ke pranuar këtë mandat deputetin, si e shikon të ardhmen tënde? Atëre, si bën një llogari tjetër, domethënë çfarë do të ndodhë, nëse do të ketë një marrëveshje, sa jetë gjatë do jetë ky parlament, nëse do të përjashtohen apo jo nga strukturat e Partisë Demokratike, nëse rrezikon. Po ti përgjigjem një nga një, po nis nga fundi. Domethënë kur unë do mirpres zhvendim të strukturave të Partisë Demokratike, sepse pjesën më të madhe atje kam miq. Dhe i them sinqerisht, domethënë dhe nëse ata marrin vendim për të më larguar, për të përjashtuar, pa diskutim që për mua do të mirë kuptoj të gjithë. Do t'i mirë kuptoj. Thjesht do ndjej vetëm keqardhjen se do ta kuptoj që shumë miq të mi me të cilët un kam ndarë shumë ide. Dhe janë ide reale jo prej servili, do ta shndrojnë atë parti në pikën e fundit të të qenit komuniste dhe me një drejtim diktatorial komplet. Sepse që ti mund të kuptoj ti mund të më largosh nga struktura drejtuese, mund të thuash nuk kemi anëtar i kryesisë forumit. Këtë e mirë kuptoj. Por që ti të largosh një anëtar, kjo s'ka ndodhur kurrë. Nuk ka ndodhur kurrë në Partinë Demokratike. S'ka ndodhur as me Gens Pollon që i ku bëri parti më vete dhe çfarë s'ndolli dhe ishte antar i Partisë Demokratike. Përjashtimi nga antarësia, mua më duket pika e fundit e asaj partie. Që ose ajo i bën këtë, nuk kam shartë në pesë, nuk është në dorën time. Por unë gjykoj që ajo partia akoma ka brenda moral dhe ka njerëz të logjikshëm dhe demokratik që do thonë prit se deri këtu shkon kjo punë. Nuk shkon dot më tej. Unë këtë e besoj, po se çdo ndodh këtë nuk e parashikoj dot. Ndërsa të ardhmen tënde në politikë, si është? Tani kjo është. Je gjatësinë, je gjatësinë e këtij parlamenti. Mendon se do të jetë një parlament i gjatë? Pa krenci ka kjo. Për mua, sinqerisht e them. Sepse do ishte shumë llogari banale dhe jo morale që unë të kisha bërë llogarin me Samuel Doria. Jo, nuk ka lidhje me të mua. Më me një lloj kontributi që ti do të japësh, ëh, sepse si mendoj realisht. Është një vendim që ka dhe rreziqet e vet, ëh? Ka shumë rreziq, sigurisht. Ka dhe kosto morale. Dhe kush është kosto morale? Kosto morale është që po e them duke shmangur emrat, por po e them siç e mendoj me sinqeritet. Kan konsideruar të rrethar partinë? Jo vetëm aq, por ne atje të gjithë që hym do nisemi në të njëjtën vijë. Dhe atje duhet të treguar shumë kujdes për të treguar që jo të gjithë jemi njësoj që kanë hyrë atje. Sigurisht, unë nuk gjykoj kush është më i mirë, kush është më i keq. Atë duhet ta gjykoj nesër elektorati se çfarë ne do propozojmë. Por fakti që ne të gjithë nisemi në një vijë është pak e sikletshme, me qenë sinqertë dhe moralisht. Gjithsesi, e rëndësishme është për mua, unë dua të kem dhe këtë kam diskutuar edhe me ata që kanë hyrë, me miqtë e mi, tavolina këtë. Për mua është e rëndësishme që ne të kemi tre shtylla kryesore. Si njerëz që jemi aty brenda. Dhe për mua shtyllat kryesore që janë të mia që unë gjikoj që duhet të jenë të gjithëve dhe shpresoj realisht që ne të bijem dakord për këto është kryesoria e reformës zgjedhore. Ne duhet të heqim fuqinë perandorake kujdo qoftë në krye të partive, jo vetëm këtyre që janë sot. Kushdo që vjen nesër duhet të ketë një kontroll më të fortë ligjor dhe një kontroll më të fortë nga populli. Nuk mund të bëj ç'të doj dhe çfarë të doj me këtë shtet. Reforma zgjedhore duhet të jetë ajo. Nëse ne nuk ndryshojmë reformën zgjedhore, ne kemi lënë këtë vend siç është. Kushdo të vi kryeministër, dhe nëse rikthy dhe nëse ndrohet brenda PS-së dhe nëse vjen nga PD-ja, është njësoj. Sepse pushteti duhet kufizuar dhe ne duhet të ndryshojmë sistemin ku çdo njeri të hidhet në treg tek populli. Mbase andi mendon që ka vota, po mbase andi se ka ato vota. Po ti provoje. Provoj, provoj gjithkënd. Provoj gjithkënd. Bëj një sistem elektoral ku populli të vendos në doandin apo pranverën. Dhe këtu ne nuk kam diskutim më pas. Duke folur për reformën zgjedhore, shtylla e parë, duke vetëm diçka për të thënë, po, duke thënë diçka për reformën zgjedhore, në sallën e parlamentit para disa ditësh Damian Gjykmori i shtrirë dorën në bashkëpunimin e Partisë Demokratike, jo asaj që është brenda parlamentit, ja shkasolli edhe një lloj reportimi nga Rudina Hajdarit. I trembeni për shumë sepse ky mund të jetë një nga parimet tuaja, një nga gjërat që ju doni të realizoni, por ata bashkëpunimin e shohin jashtë, shohin te selia e Partisë Demokratike. Un jam i bindur që ata e shohin jashtë. Dhe nuk kam asnjë surprizë që ata e shohin jashtë. Po si do t'i imponojnë? Sepse ata janë njësoj. Apo janë vota tre që nuk e duan këtë reformë zgjedhore. Dhe sigurisht që njerëzit që nuk duan të njëjtën gjë do rrim bashkë. Dhe ata normalisht ne do përpiqemi të imponojmë e para një nëpërmjet votës dhe e dyta mbase kjo është kërkesa e parë publike që unë i bëj medias dhe ty duke qenë se të njoh prej vitesh. Kam një kërkesë ndaj medieve, sidomos ndaj analistëve. Dhe ju që keni një prezencë të përditshme televizive dhe njerëzit ju shohin gjithë ditën. Ju lutem, filloni flisni për reformën zgjedhore. Fliteni si nevojshmëri, pa rëndësi ka si bëhet, a bëhet majoritar, a bëhet me lista të hapura. Hajde gjejmë një sistem të gjithë së bashku ta diskutojmë. Po fliteni si nevojshmëri për të bërë një të mirë kësaj Shqipërie. Kemi shumë të flasim. Nuk e kisha për akuzë, e kisha më shumë si kërkesë ndihme në kuptimin e një njeriu që i shtrin dorën dhe i thotë që ju jeni njerëz që keni ndikim edhe më të mallseve. Se ne maksimumi do kemi një foltore nesër dhe do dalim në dy emisione ta diskutojmë këtë histori. Ju jeni të përditshëm. Bëjani këtë të mirë Shqipërisë sepse të gjithë së bashku kemi vendosur të rritim fëmijët këtu për vetë. E kemi ndarë mendin që do jetojmë në këtë vend.
t'ja bëjmë këtë mirë Shqipërisë, që t'ja lejmë edhe fëmijëve tanë se ta bëjmë këtë përpjekje. Dhe ne aty brenda do përpiqemi me këtë fuqi vote. Tani a do t'ja dalim? Tani njeriu gjykohet moralisht për sfidat që bën. Arritjet pasaj ngelen kohës. Dhe dy shtyllat e tjera? Shtylla e dytë duhet të jetë një paketë antikorrupsion. Ne duhet të ndryshojmë disa gjëra në ligj që sigurisht dhe këto janë pika shumë për të diskutuar. Unë mund t'i them tani se nuk i kam, se nuk kam mënyrë aty brenda, me qenë sinqert. Por duhet bërë një paketë antikorrupsion që ne të ruhemi në mënyrë sa më të fortë nga qoftë nga PPP, nga këto historitë e kontratave fiktive, nga këto çuditërat që ndodhin në këtë vend që drejtë e mori vetëm këtë vend ndodhi. Dhe pika e tretë që është shumë e rëndësishme do ishte për mua një paketë mbrojtje për punësit e administratës. Ky vend ka treguar që çdo vit që vin kur do qofë që ndrojmë pushtet, kur do qofë që ndrojmë, dikush më pak, dikush më shumë, largon në mënyrë masive njerëzit nga administrata. Dhe jo vetëm që ata njerëz marrin një dëmtim shumë të madh, por ka edhe një problem tjetër për kosto buxhetit. Të gjithë ata shkojnë në gjykat. Dhe të gjithë ata që shkojnë në gjykat ja marrin lekët, shteti paguan për një pozicion 2-3 rroga. Po nuk i paguan shteti. I paguajmë ne nga taksat tona. I paguajnë qytetarët. Është faturë shumë e madhe. Dhe ishte, duhet të jetë pika e tretë ku ne të sigurojmë garanci për administratën që ta depolitizojmë dhe të bëjmë administratë normale europiane. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj shumë suksese në këtë rrugë të re që ke nisur. Ne do të ndalemi tani në një hapësirë të shkurtër reklamash, e më pas me mua në studio do të jetë zëvendës ministre e drejtësisë Fiori Saka. Do të diskutojmë për çështjet e integrimit të Shqipërisë, të fokusuara në të drejtën. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.